Kësaj çështje dhe jurisprudenca e zbatueshme mbështesin një afat të gjatë për burgimin e secilit prej të akuzuarve. Ndërkohë, ne kemi dhënë një shpjegim faktual dhe ligjor në dosjen përfundimtare të prokurorisë dhe si rezultat do dua që t'i përmend të gjitha këto faktorët këtu. Ndërkohë që kolegët tonë, kolegët e mi, do të vazhdojnë me prezantimet e tyre dhe do të trajtojnë disa prej argumenteve të mbrojtjes, ne i qëndrojmë asaj që kemi parashtruar në dosjen tonë, që ne i qëndrojmë faktit që ne kërkojmë dënimin e personave konkret. Pra, ne nuk kërkojmë një dënim për shtabin e përgjithshëm, por për persona konkret. Ndërkohë, ZPS-ja kërkon vendim dënimi për të gjitha pikat e aktakuzës dhe vendosjen e një vendimi të vetëm prej 45 viteve, mbështetur në kontributet individuale të krimeve të bëra ose të kryera nga secili prej personave, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Rexhep Selimi dhe Jakup Krasniqi. Këto krime janë krime lufte dhe krime kundër njerëzimit dhe janë të rënda në natyrë. Dhe këto akuza nuk e kanë humbur vlerën e tyre me kalimin e kohës. Vazhdojnë të mbeten ende shumë të rënda. Për pjesën tjetër të kohës që kemi në dispozicion si prokurori, kolegët e mi do të vazhdojnë që të diskutojnë për përgjegjësinë e të akuzuarve për krimet e akuzuara në akt akuzë.